Askund s'ke. E ke Prishtina me shonjat sërbe, latine, po nuk e ke askund s'ke asgjë në gjuhën shqipe. Këto janë bërë sot, në Qerkore. Sot janë bërë? Sot unë i kam bërë. Le të shkojnë dhe të thonë që s'është kështu në Qerkore. Dhe kjo është përgjithsisht, për themi, duke u rritur si fenomen në Maqedoninë e Veriut, edhe në komunat ku banojnë shqiptarët që janë shumicë? Diçka çfarë ndodh, që është simptomatike. Edhe aty ku dikur fillun të vjen të tabela dy gjysore, dal nga dal zhduken. Sikur rastisht është rrëzuar e duhet zaventsohet vetëm me maqedonisht edhe anglisht. Ashtu si që ndodhi paka shumë, se është e njëjta logjika në përshtypjen e tjetërsimit strukturës popullsisë në Shkup pas tërmetit, ku me lehtësi shumë të madhe, nuk u lanë të kthyen shqiptarët dhe u vendosën aty. Tërmeti u përdor për ta deshqiptarizuar Shkupin. Edhe sot edhe gjatë studimit të VMRO-s, kur ishte Nikola Gruevski, edhe BDI-a, që BDI-a e ndihmoi deshqiptarizimin e Shkupit. Përmet dorëve, nëpërmjet atje edhe simboleve, nëse doni fetare, që këtu nuk ka, këtu ka vetëm ortodoks. Atje ende është shumë e gjallë ideja se në Maqedoni edhe ajri, edhe qielli, edhe toka ka përkatësi etnike e fetare vetëm etnitetit Maqedonës edhe të fesë ortodokse. Unë sa e di, toka nuk ka përkatësi etnike, qielli nuk ka përkatësi etnike. Toka e takon gjithë atyre që varrosen në tokë, edhe që ecin mbi atë tokë, dielli u takon gjithë atyre. Po atje ne jetojmë në një vend që me pas mundësi ata edhe diellin do e kishin lidhur me tel, e do e kishin kallë, do e kishin fik vetëm kur kënë qef ata. Edhe atë që jo kam thënë duke njerë. Sini, Maqedonia në një farë mënyre është shndruar shumë profitabile politikisht kur janë shqiptarët keq, shteti ndjehet mirë. E keqja e shqiptarëve në një farë mënyre e mirëmban atë shtet. Pse? Se atje partitë politike maqedonase nuk kanë kur gjatë t'i ofrojnë popullit të vetë përpos se këtë me shqiptarëve dua marrëm, dua kthem. Po ç'është më e keqja, edhe partitë shqiptare nuk kanë asgjë tjetër përpos keqen shqiptare. E keqja